Qytetëve të Bashkuara për t'i dhënë fund luftës. Marë pak në atë çfarë deklaroi edhe sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, do t'u thojë drejt Kinës me një qëllim tha tashmë që është që Kina të mos e mbështesë më Rusinë në agresionin në Ukrainë, pra të mos i japë mbështetje. Nga ana tjetër, ato lëvizje që edhe bashkë kemi diskutuar, po shumë kush i pa, si të koordinuara sulmet kundër sulmet mes Izraelit dhe Iranit. Pra mendon se Shtetet e Bashkuara janë tashmë duke menduar seriozisht për t'i dhënë fund luftës, sepse edhe shumë ekspertë mendojnë që nëse Shtetet e Bashkuara ndajnë mendjen për t'i dhënë fund luftës, lufta do të marrë fund atje. Ka një debat, biles dy ditë të fundit ka pas një deklarat, që dhe mos të unë dhe filloj me një deklarat të ministrit jashtëm rus, që kur ka pas miratimit të paketës për 61 miliard dolarësh, a i do të deklaronte që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndjekin një lloj procedure, si që kanë ndjekur në Vietnam, Irak dhe në Afganistan. Unë do të thosha që nuk po ndjekin një lloj procedure. Gabimet që kanë bërë në të shkuarën, amerikanët nuk për i bëjnë në lidhe me Ukrajinën, por edhe një kohësisht në lidhe me konfliktin, nëse da qojnë konflikt, por nuk është një konflikt për momentit, pra godi sulmin e Iranit kundra Izraelit. Amerika nuk dëshiron të jetë përfshirë në të dyja rastet me trupa në teren. Por çfarë po bën Amerika? Amerika po e mbështet me municione dhe trajnime Ukrainën, të njëjtën gjë bën edhe me Izraelin. Po e mbështet nga ana politike, pra politikisht për momentin ne kemi një Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një perëndim shumë të konsoliduar politikisht për të mbështetur Ukrainën në fitoren e saj përfundimtare, pasi thonë që stabiliteti i Ukrainës ka lidhje me stabilitetin e arshëm të Evropës, jo të Bashkimit Evropian, por Evropës më gjerë. Dhe e treta është me vendosjen e një rritjen e një prezence shumë të madhe të NATO-s në kufit lindor të NATO-s. Dhe këto të tre i kemi. Të njëjtën gjë ndodhi edhe me Izraelin. Nuk është se përfshirja e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe e Mbretërisë Bashkuare për Francës kishin ndikim të madh në rrëzimin e dronëve, azgjësimin e raketave kruaz apo edhe këtyre raketave balistike. Pasi dihet që Izraeli me ndihmën e Shteteve Bashkuara të Amerikës ka një mbrojtje të hekurt kundërajrore dhe vetëm Izraeli mund t'i arrinte kësaj. Por kjo ishte për t'i dhënë një mesazh Iranit që çfarëdo lloj konflikti, çfarëdo lloj ideje që mund të kenë politikanët në Teheran, Amerika është dhe do të qëndrojë në krah të Izraelit. Pra ishte të jep një mesazh parandaluar për përshkazimin e konfliktit në këtë rast në lindjen e mesme.